Shqiptarja që çmendi Zvicrën, lindi 6 fëmijë. Ja çfarë bëri shteti për të. Një grua shqiptare është bërë dhe kryelajm i mediave europiane, pasi ajo ka lindur jo pak, por 6 fëmijë. Një nën nga Prishtina ka lindur 6 fëmijë në Zvicër dhe shteti zviceran duket se është mjaft i lumtur për këtë gjë. Për këtë, shteti ka vendosur që të kryej të gjitha detyrimet për të gjithë fëmijët, deri në moshën 18 vjeçare, duke përfshirë këtu edhe shkollimin. Nga spitali bëhet me dije se nëna është mirë me shëndet dhe foshnjat gjithashtu. Gëzojnë shëndet të mirë.